Kandidati i Partisë Socialiste për Bashkinë e Durrësit, Vangjush Dako, i cili është edhe kryebashkiaku aktual, është takuar me familjet të strehuara në banesat sociale, të cilëve u ka bërë të ditur se strehimi i familjeve në nevojë do të mbetet prioritet në programin e tij. Dako ka theksuar se aktualisht janë shpërndar 126 apartamente, ndërkohë që 216 të tjera janë në proces ndërtimi. Projekti jonë për banesat sociale është për të realizuar 322 banesa. 128 kanë përfunduar, që ju jeni tashmë jetoni në këto shtëpi, është duke përfunduar bloku tjetër me 126 banesa, jo më larkë në djetin blok, dhe në Shkozet do të nisi puna brënda muajit korrik për ndërtimin e 88 banesave të tjera. Pra në total, 322 banesa. Ky është një investim i Bashkisë së Durrësit së bashku me institucionet financiare. Pra ne e kemi patur prioritet. Sfida kryesore për 4 vitet e ardhshme vuri më tej në dukje Dako është puna dhe përpjekjet për nxitjen dhe zhvillimin ekonomik për përmirësimin e jetës së banorëve të kësaj zone me qëllim kthimin e Durrësit në një qendër kryesore të turizmit me parametra evropianë.